e shtuna e cila përkoj me natën e 4 të festës së birës, pati një numër më të madh turistësh vendas dhe të huaj në Korçë. Zona para sheshit të stadiumit Skënderbeu, një nga pikat e qytetit ku janë vendosur sendat e birës Korça, u tejmbush nga vizitor, të cilët shijuan birën e freskët dhe ushqime tradicionale korçare. Bira është shumë e shijshme, shumë e mirë, ne e pëlqejmë, kemi ardhur nga Durrësi për të festuar birën. Edhe kjo atmosfera është shumë e bukur. Është një kulturë e veçantë që ka komplet rrethi i Korçës dhe popullsia që jeton këtu. Është era e parë që vi dhe është një atmosferë goxhaje ngrohtë. Dua të falenderoj sinqerisht birën Korça dhe gjithë qytetarët e Korçës. Makedonia po kalon shumë bukur. Korça numër 1. Asnjëherë nuk kam parë kaq entuziazëm. Bira Korça, ne kemi pirë dhe kur kemi qenë të rinjë. Po sa po vjenë, në këtë moshë jemi, shia që jam me mirë, që je bira Korça, do tjetë më tërkon e dashur dhe e knajshë për gjithë. Elvana Gjata, një prej këngëtareve më të pëlqyera për publikun, mbajti zgjuar deri në orët e para të mëngjesit mira pjesëmarrës, që një herë shijonin birën e parë shqiptare, birën Korça. Plot surpriza priten sot në natën e 5 dhe të fundit të festës së birës në Korçë për këtë vit. Festa e birës në Korçë është eventi më i madh veror i cili shënon 13 vite sukses. Mbi 100.000 turist vizituan Korçën këtë ditë, duke kthyer atë këtë verë në destinacionin kryesor të turistëve. Dhe sipas policisë së Korçës, me gjithë popullimin e jashtëzakonshëm, nuk është shënuar as incidenti më i vogël. Korça dhe mysafirët e saj shkëlqyen me qytetarinë e treguar.